Në varësi të vendit ku shkoni, në South Bend e Indianës, mbështetja për kryebashkiakun Pitt ndryshon. Në kampusin e Universitetit Notre Dame, ku baba i zotit Buttigieg ka qenë profesor, shumë student janë të entuziazmuar për të mbështetur një kandidat nga qyteti, që ata tani e quajnë shtëpi, veçanërisht një kandidat 37 vjeçar. When you see in the news, you'll like definitely find people being like, "Oh, I don't support." Kur shihni lajmet, gjithmonë gjeni njerëz që thonë se nuk e mbështesin Pittin për këtë ose atë arsye, por kur bisedoni vetëm për vetëm me njerëzit, ata janë të kënaqur. Unë isha në hapjen e zyrës së tij të fushatës në South Bend dhe atje kishte një turm të madhe dhe shumë energji pozitive. Megjithatë, në mesin e grupit të demokratëve të kolegjit të Notre Dame-it ka shumë skeptik. Ka shumë probleme në mënyrën e funksionimit të Washingtonit, kështu që unë mendoj se një qasje e re mund të jetë unike, diçka që mund të funksionojë. Unë thjesht nuk e mbështes atë personalisht. Jashtë kampusit të Universitetit Notre Dame, ndodhet qyteti i South Bendit me 25% të popullsisë të përbërë nga afrikano-amerikanët, dhe puna e kryebashkiakut Buttigieg në trajtimin e çështjeve të afrikano-amerikanëve është vënë në dyshim. Kryebashkiaku Buttigieg ka shumë mbështetje në mesin e disa udhëheqësve afrikano-amerikanë. Ai gjithashtu ka një marrëdhënie të mirë pune me degën e shoqatës kombëtare për avancimin e njerëzve me ngjyrë dhe me disa prej këtyre organizatave më të vjetra. Nga ana tjetër, ju keni njerëz që janë pjesë e një brezi të ri dhe ata po pyesin se ku janë rezultatet dhe ne shohim që South Bendi ka një shkallë shumë të lartë të varfërisë në komunitetet pakic. Shkalla e varfërisë së afrikano-amerikanëve është dy herë më e lartë se mesatarja në nivel kombëtar. Fushata e zotit Buttigieg thekson se niveli i papunësisë së afrikano-amerikanëve të qytetit ka rënë me një ritëm më të shpejtë se mesatarja kombëtare që kur ai mori detyrë në vitin 2012. Kryebashkiaku Buttigieg ka biseduar me votuesit afrikano-amerikan, duke thënë se mbështetja për atë është e ulët për shkak se ai nuk njihet mirë nga ky grup. Por disa banorë të South Bendit thonë se ai nuk është i pranishëm në lagjet e tyre. You have to be really in the streets. Ju duhet të jeni në rrugë, në biblioteka, në shkolla dhe në vendet ku njerëzit punojnë për të ditur se çfarë po ndodh këtu, dhe unë nuk e shoh atë, vërtet nuk e njoh atë. I don't know. So really. But I've heard it. Kam dëgjuar se ai ka bërë disa gjëra vërtet të mira në qytet dhe kam dëgjuar se ai mungon në disa zona. And as grim as it might be. Mbetet për t'u parë nëse kryebashkiaku Pitt është në gjendje të fitojë mbështetjen e votuesve afrikano-amerikan në qytetin e tij të lindjes dhe Jetk, një elektorat kyç për të fituar emrimin e Partisë Demokrate për kandidat të saj presidencial vitin e ardhshëm.